Miqtë e dashur, përshëndetje, mirëmbrëma, takohemi bashkë në Pantheon. Një tjetër gur i çmuar rihiqet kolanës të aktorëve të kinematografisë shqiptare, por edhe të teatrit shqiptar. I ndar nga jeta vetëm pak ditë më parë, ne sot do të flasim për aktorin e mirënjohur Marko Bitraku. Vetëm 64 vjeç, një ikje disi e parakoshme, por që gjithsesi ka lënë mjaft në artin dhe në kinematografinë shqiptare. Ka vjuar Institutin e Lartë të Arteve, ka kryer diplomimin atje, më pas ka filluar në vitin 74 si aktor profesionist në teatrin e Korçës, një karrierë 40 vjeçare dhe talenti i tij ka spikatur kudo, që herët, që në krye të herës e më pas do të merrte famë përmes roleve të papërsëritshme. Si fillim ju do të ndiqni një material biografik e më pas ne do takohemi këtu në studio për t'ju prezantuar të ftuarit e mi. Do të jenë dy të ftuar në studio këtu në Pantheon dhe dy në studion e News 24 në Korç. Na ndiqni fillimisht shihni këtë biografi. Marko Bitraku ka lindur më 15 janar të vitit 1951 në Lavdar të Oparit të rrethit të Korçës. Pas mbarimit të studimeve të larta në Institutin e Lartë të Arteve, sot Akademi e Arteve, në vitin 1974, fillon punën si aktor profesionist në teatrin Andon Zako Çajupi të Korçës. Në skenën e këtij teatri, do të interpretoj shumë role, të cilat do të bëjnë të njohur për publikun artdashës. Këtu mund të përmëndim interpretimet e ti në rolin e Bomarshes në komedin Berberi Seviljes, apo rolin e Hajnit në dramën Franco i Pest i Dyren Matë. Në vitin 2008, ai do të realizoj edhe regjinë e monodramës Velloja e Bardhë e Odise Plakut. Në kinematografi ka interpretuar rreth 60 role, ndërsa në teatr ka rreth 150 premiera. Roli i parë do të jetë në filmin televiziv Flamur në Dallë në vitin 1977. Më tej do të vazhdoni në role të tjera si ai i komandantit të xhandarëve në filmin Mësojntoria në vitin 1979, roli Selmanit në filmin Asgjë nuk harrohet në vitin 1985, rolin e Rushkës në filmin Njerëz në rrymë, rolin e Samiut në filmin I dashur armik në vitin 2004 e të tjerë. Me një karrierë më shumë se 40 vjeçare, të ndarë mes kinemasë dhe teatrit, duket se kjo e fundit ishte më shumë se një dashuri për Bitrakun. Një vit më parë ai u ngjit në skenën e teatrit kombëtar me komedin Loja e dashurisë dhe rastësisë, me regji të Hervin Çulit, ku interpretoi pranë të birit të tij, aktorit të ri Besmir Bitraku. Marrëdhënia jonë artistike është profesionale, në kuptimin që ai është djalë i ri dhe ka nevojë për më shumë. Asnjëherë aktori nuk duhet të kënaqet me atë që ka arritur. Asnjëherë aktori nuk bën më të mirën më të mundshme. Ai do, por kur janë të rinj ka nevojë për mbështetje ose edhe kritika, ka nevojë për sugjerime ose këshilla, të cilat tani për tani ai i pret me shumë dëshamirësi. Do të shprehë Bitraku në një intervistë. Vitet e fundit ai ishte angazhuar në disa teatro, si në Korçë, qytetin e lindjes, Durrës apo Tiranë. Aktori po nuk punoi mbaron. Nuk ka rëndësi se ku punon, në Korçë, Durrës, Tiranë, Shkodrë e të tjerë, por duhet të punoj. E rëndësishme është që ai të jetë në aktivitet. Nëse një aktor vegjeton, është shumë e vështirë për të. Për mua është pak e lotshme, sepse edhe mosha bën të vetëm, por kjo është jeta e aktorit, do të shprehej ai. Deri në fund të jetës, Bitraku nuk u nda nga shqetësimet e teatrit, nga ajo çfarë po kalon teatri sot. Besoj se ka aventurë të ndarë, gëtoj palas. Ku atë ndjek hap pas hapi këtë komedi, ku do t'jebe edhe unë, protagonist. Ju ndoqët këtë pasaport biografike të Marko Bitrakut dhe atë kemi përsëri bashkë në studio për t'ju prezentuar edhe me të ftuarit e mi. Do t'jenë dy studio paralele, studio jonë këtu në Tiranë, Pantheon, por edhe studio e Korçës, ku do të flasin miqt dhe kolegët e ti më të ngushtë. Shumë do të ishin ata që do të flistin për Marko Bitrakun sot, por tëftuarit e mitë për zgjedhur janë qofte dhe nga ana e familjare, por edhe profesionale dhe mes kolegësh dhe miqt. Fillimisht ju prezentoj dhe përshëndete me Besmir Bitrakun, i biri Marko Bitrakut, njerësh dhe aktor. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Dhe ngushëllime për humbjen e babait tuaj. Faleminderit. Rivjen në këtë studio, zoti Edmond Budina, aktor, regjizor, përshëndetje zoti Budina, mirë se erdhët. Mirë se u gjetë. Kam kënaqësinë të kem paralelisht në studion e Korçës, fillimisht të drejtoreshën e teatrit Andon Zako Çajupi në Korçë, aktoren Zamira Kita. Përshëndetje Zamira, mirë se erdhët.
Përshëndetje dhe faleminderit për këtë emision që ja keni dedikuar Marko Bitrakut. Faleminderit juve, po kështu është me ne edhe aktori dhe regjizori Zoti Guri Koço. Zoti Koço, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit. E nisim bisedën fillimisht me Besin. Besi, ditët e fundit, apo mirë themi muajt e fundit, kanë qenë vështirë për babain tuaj, keni qëndruar shumë pranë. Si ka qenë periudha e fundit për të dhe cila ka qenë marrëdhënia juaj? Me babin ka qenë një marrëdhënie që ka ndërtuar ai, nuk është se e kam ndërtuar unë me të. Prej shumë kohë është tashmë. Besoj ai ka luajtur rolin e prindit për rreth 18 vjet dhe mbrapa e kam pasur shumë shok. Shok të ngushtë. Periudha e fundit ishte e vështirë, vërtet e vështirë për faktin se përveç se sikleteve fizike, më të vështira ishin sikletet shpirtërore dhe mendore, që të dy i vuanim, po thuaj njësoj, a i sigurisht më shumë se, po që të dy i vuanim njësoj. Me gjitha të, e përmbushi misionin e ti më smiri në këtu. Unë mendoj që është misioni kryesor i çdo njeriu dhe është që të ndaj me njerëzit, të jap me njerëzit. Edhe ai e shpërndau veten e vet më së miri. Edhe në fund fare iku me buzëqeshje. Besoj që edhe ne të katër që jemi sot në këtë emision janë nga njerëzit më të afër të babit. Gjithë kur kanë një histori për të kujtuar për babin, kanë një histori me buzëqeshje. Çdo histori që kujtohet për babin fillon me se kur ishim ne aty dhe fakti kështu. Po shtoj një diçka domethënë. Për Markun se duhet ta kujtojmë kështu, mirë thotë Besi, duhet ta kujtojmë me buzëqeshjen. Një nga herët e fundit që mora në telefon i them, "Hemo Markosi," i thash "Lalk," se kështu u thrisim dhe më thriste. Gjithnjëherë, "Hemo Lalkësi," "Hemo Lalk mirë," kështu. Edhe i thash, "Hemo si e?" Ka tra me bo, jam tha, po jam shumë krenara, ma tha. Ishte kjo, jam bandë i jetë gjithnjë vetës gajret, si thonë, ishte gjithnjë me humor, mbaj, me moralin lartë, do më thonë. Që për daton misia juaj, keni qenë miqë të ngusht, apo? Po, Markon e kam njojtur që në vitin 1970, në ozgabohem, unë isha akoma në gjimnazë në Korçë, dhe Markoja ishte në vitin e parë në Institutin e Arteve, dhe për neve që ishim akoma pretendent për të shkuar në Institutin e Arteve, në një nga verat e vitit 70, kur në sigur 70 kishte një tre vera, po atë verë në vitit 70, do më thënë, që Markoja me erdi në Korçë, që u njojtëm dhe për mua ishte një, si me thënë, një loj idulli, sepse je kështë arritur që limit kishte mundur të bëj aktor. Që për e ati viti, do më thënë, jemi njërë, pasa kemi që në shkollë së bashku, dhe gradualisht miqësia jonë është forcuar, naturisht edhe kemi bërë disa punë bashkë, dhe kjo për mua ka qenë një kënaqësi e veçantë, sepse të flasësh për Markon duhet goxha kohë, sepse ke kujtime qoftë ato intimet të tuat, qoftë ato profesionalet që janë të pashmangshme. Ne do të mundojme të cekim pjesët kryesore, por Besi të duhet pyesja ju për smundjen e babait tuaj mësuat vetëm një vit më përpara. Apo si ishte në gjendje ta përballon të këta? U njoha i që në fillim që në kryet herës me smundjen e ti dhe qëfar ishte ajo që përshfaqte të tjerët? Pikërisht këj humor që ne thamë në si përfaqje, apo edhe e vuan të shumë shpirtisht? Mirë, fillimet ishin një shok për të do më thënë. Aji, rreth një vit për para, morën vesh. U vuan të jeni që në fillim? Ka pasur sikleta dhe më për para. Ne gjithmonë i thoshim shko vizitoh, shko vizitoh, po ka pas shumë, ka qenë tip që nuk është ankuar kur, nuk është qarë kur për vezën e vete, dhe nuk shkon të vizitoj, nuk donë të shkon. Duket kishtë edhe siklete, edhe frike. Momenti pari ishte shokus, për të ishte diçka e rëndë, po që e kaloj i shpet me natyrën e vetë, edhe pas operacionit që bëm në Turqi, me ndimën e ministrisë, ju rikëthuje besimin prapë në vete dhe në... Ala e ndo një punë pezull për para se të smure? Po, la e film e profesor. Kishim, të them drejtën, mua më vjen edhe shumë ashtu të kujtoj këtë gjë dhe më vjen edhe shumë keqë, sepse tre vite më parë unë nisa një projekt filmi edhe ajo që më ka... Naturisht Marko e ishte shok, po ajo që më ka goditur më shumë ishte fakti që unë nuk isha financime për filmin dhe i them Markos, Byra Zerthash, do të bëj një film. Kam një rol për ty, po para s'kemi.
Shkebret i lalke, tha, do vi pa para, unë tha, kur ti kesh para, atë do mi apësht. Kështu që në këtë aspekt më kam betur edhe një peng, edhe ishte një nga role, do thosha, e kam shkruajtur pikërisht për Markun, se në atë moment që i kam bërë propozimin, akoma nuk e kisha skenarin, dhe kur e kam shkruajtur skenarin, e kam shkruajtur për Markun, dhe më thënë, edhe emrin personajit e kam vënë Marko. Edhe besoj që në qoftë se filmi do të na shkojë mirë, patyshim që shpresoj të na vëjë mirë. Markoja do të jetë gjithnjë një pjesë e mirë e asaj që unë po bëj, e personazhit që është në atë film. Shkojmë tek studio e Korçës, do doja të pyesja Zamirën. Zamira, shumë e shumë role bashk, shumë premiera, është çuar në këmb teatri i Korçës me Duart Rokitje. Çfarë kujton nga kujtimet janë të shumta, por gjithsesi do doja të di mbi miqësinë tuaj fillimisht, e më pas punën si koleg. Së pari kur më bët ftesën për të qenë pjesë e këtij emisioni, sigurisht që unë ndjeva shumë e kënaqur që do të flas dhe do të them diçka për Markun dhe që ju ja dedikuat këtë emision. Në momentin kur e kemi humbur Markun, kemi folur me Gurin, me gjithë miqtë, a e dini si kam thënë, na ka ikur drita e syve këtu në teatr. Markoja ishte gjithçka. Ne pa Markon nuk bëjmë dot komedin, ne pa Markon nuk bëjmë dot estradën, nuk bëjmë dot dramën e fort. Marko dinte t'i bënte të gjitha, sepse ishte një aktor i jashtëzakonshëm. Me një talent shumë të madh, ai kishte lindur i tillë. Sot që Marko nuk e kemi më, ajo që më gëzon mua është që Marko ka lënë në vazhdimsinë e punës së vet besin. Një djalë shumë të talentuar dhe me një pasion të madh ashtu si Marko. Me besin është plotësuar kjo pjesa profesionale që na ka ngelur bosh, është plotësuar dhe ajo familja e vogël që ka ngelur atje, sepse besi është një mbështetje madhe për Zamirën, nënën e ti, edhe për Zamirën këtu në teatr. Pra, ne tashmë e kemi një pjesë të Markos. Ajo që ka unë kujtoj nga Markoja është të qenit njeri. Ne vërtet mund kemi aktor të mirë, po rrallë kemi njerëz të mirë me të cilët mund të merremi vesh, me të cilët mund të komunikojmë, me të cilët mund të flasim për atë çka duam të bëjmë në të nesërmen, edhe për atë çka ndodh sot. Markoja ishte i tillë dhe ne Markon e ndjejmë, dhe mungesën e tij e ndjejmë kudo. Qysh në kafen e mëngjesit, hymë në bar dhe nuk e kemi më Markon. Jemi bashkë, jemi vetë. Kur ishte takimi juaj i fundit? Takimi i fundit ishte 3 ditë përpara se Marko të ndronte jetë. Unë shkova në shtëpi, ai ishte mua më duk sërish me energji dhe me vitalitet sepse bënte një humor të papar. Nuk më la rehat, më ngacmonte pafund, më uli atje te koka, dorën e kishim të shtrënguar me njëri tjetrin dhe unë nuk e besova që ai mbas 2 ditësh, 3 ditë nuk u bën tamam, do ndronte jetë. Ndjeva një dhimbje të madhe sigurisht. Edhe kam shumë mall. Para 2 ditësh e kam takuar Besin sepse ishim në një tjetër emision televiziv, jo për Markon, diçka tjetër, dhe i thash Besit ka marr malli. Dhe Besi tha e shoh çdo natë në ëndër Zamira. E kjo gjë na ndodh edhe ne. Ne e kemi në çdo moment Markon pranë. Pastaj të mos flasim, Guri mund të ketë kujtime tjera, unë ndoshta do të them diçka tjetër më mbrapa. Humori i Markos ishte në çdo moment, në tavolinë, në skenë, në kafe, kudo. Zoti Koçë, si do ta përkufizonit miqësinë tuaj? Edhe ju hynit tek ata miq që ishin vërtet të ngushtë për të. Mi afërti. Neve jemi juaj me Markon që në vitin 76, 20 vjet përpara. Dhe për kufizimi im është ne plotësonim në mënyrë absolute njëri tjetrin. Nëse unë isha i tipi i erdhur, i ashpër, që s'mendojsha ndo njëherë, i tipi me iniciativë, Marko e ishte ai që më qetësonte, më frenonte. Nëse Marko në mbante, mbytte apatia, isha unë gjithashtu më lëviz, më të vitatë, më të bimë një gjithë këtilë. Pra unë, kur flasë për Markon, flasë që ne i kemi dhe njëri tjetë i gjithë shka. I dhamë dashuri, i dhamë edhe ato aftësi që kishim, i dhamë njëri tjetërit. Më falë, unë kam shumë dhe vështirë të flasë, për Markon se kam dashur shumë, edhe i më donë të shumë. Ndoshta ishta unë dhe Besi nga njerëzit që aji na largonte se dinte që na kishte si më të afërm. Por Markoja vërtet ishte një djalë që
vërtet më vjen keq, nuk e kam më. Sigurisht janë momente emocionuese dhe mallëngjyese për ju, zoti Koço. Çfarë i dha teatrit Korçës Marko Bitraku? Tjetër gjë kur interpretonte ai sa herë që shfaqeshin premiera, çfarë thonte përpara çdo shfaqje apo premiere? Cila ishte ajo që e karakterizonte? Unë kam punuar me Marko Bitrakun dhe si aktor, kam punuar dhe si regjisor. Kam rreth 10-15 pjesë me Marko Bitrakun. Kur s'ma ka kthyer fjalën, megjithëse ishte shoku im i ngushtë. Marko ishte nga ata djema që më jepte gjithmonë optimizëm dhe kur nuk më kthente, jepte shembull personal në kuptimin që, shikoj, mas po vjen një moment i tillë dhe njerëzit flasin vetëm fjalë të mira, po ju betohem me çka më të shtrenjtë Marko Bitraku. Ishte shembulli aktorit në punë. Shembulli i njeriu që kishte dëshirë të punonjë dhe në fund i thoshte më falë se çfarë të thërita Marko. Ka të drejtë Guri nuk krijonte kur konflikte Markoja. Ishte natyrë shumë e qetë, përkundrazi ai i zbutte bashkëpunus, por edhe kur krijoheshin konflikte midis të tjerësh, ai hynte me një lloj oportuniteti për të vendosur qetësinë dhe për të ruajtur atmosferën e bukur dhe të mirë të punës. Gjë që ne nuk e kemi, në përgjithësi, sidomos artistët. Marko nuk kishte zili, nuk kishte xhelozi, për askënd. I bëj qefi për këdo. Kujtoj momentin kur meritoi titullin, kur ju dha vlerësimi në infrashër i art nga presidenti i Republikës, u dekoruan 7 persona, Marko u ndjesh shumë i lumtur, shumë i kënaqur, e ne nuk arritëm së fundmi në një propozim për mjeshtri Mathiskenës, që sigurisht ai e ka marrë me kohë. Ai prapë thoshte që mirë ne e morëm, po ka ngelur dhe ky, shiko se duhet dhe ai, nuk u vund të gjithë, se sigurisht lista ishte e gjatë dhe nuk donim që ta tepronim. E kishte mendjen dhe dëshirën të gëzoheshin të gjithë. Ju falenderoj për momentin, do të kthehem përsëri tek ju në minutat në vijim. Ishim me studion e Korçës, ndërkohë unë juftoj tani të ndiqni një insert. Shfaqja e fundit, premiera e fundit që Marko Bitraku ka patur në skenën e teatrit, ku shoqëroi edhe në kastën e aktorëve edhe nga Ibiri. Pikërisht Besmir Bitraku që unë kam sot në studio. Ndjekim këto pasazhe dhe kthehemi në studio. Çfarë do të thotë? Çfarë do? Një portret, një trup, një puçkorriza, puçkorriza. Ma shkoqit çik si është puna? Hajde, jepi, se s'kam kohë. Baba, po i shpjegoja Lizetës se sa fatke që është një grua që kishtë trajtohet në i shoqi. Po kërkoj zotin Orgon. Apo mos valë pikrisht për para ti, po për kulle me nderim. I tëri edhe i bërim i kujim. Unë jam shërbëtori zotit Dorand, i cili vjen pas pak, por si që ka zakon më dërgon gjithmonë mua të parin që t'ju siguroj për respektin e ti nda jush. Në pritje që t'njëtën gjithë bëj pak më vonë edhe a i vetë. Ju pas ka hije mënyra se si e kryeni porosin. Lizet, si ju duket këtë djallë? Them se është i mirë pritur, zotri, edhe pa dyshim që premton shumë. Shumë e sjellshme nga ana juaj, zonja... Lizet! Zonja Lizet, unë bëj atë që ka mundësi, duke u përpjekur që ta bëj sa më mirë. Djaloshi që unë ka një kompliment i madh për të zotin. Kujdes, Lizet, zemra jote mund të pundohet. Mendoj që këto pasazhe, si ishte të punoje në skenë me babajnë tuaj? Aktor, koleg, por edhe familjar. A ishte ai? Nuk është era e parë që më punoj me babin, po te kjo shfaqe, karakteri i zotit Orgon është që ven në loj karakterin e Dorantit që luaj unë dhe të të bijës vetë. Dhe kjo ishte gjëja që ai dinte të bënte më mirë. E lidhe edhe me atë që tha Guri më përpara që me mua dhe me Gurin ishte shumë i kishte alkimi për të na vënë në lojë, kishte një alkimi perfekte për të na vënë në lojë, mua dhe Gurin. Dhe këtë rolin e kishte rolin e vet. E kishte shumë. Edhe më kujtohet se duhet ta them edhe këtë, kur erdhi Guri për vizitë te shtëpia, erdhi me gjithë Raqi Bratkon.
Edhe i thashë, guri mos, se babit nuk e kishim treguar për... Pa. A i e kishte kuftuar, por nuk e kishim shqiptuar për smundin e keqe. Dhe i thashë, guri mos, se e di që guri preket kolaj. Guri thashë, mos, na bëj gjëra skena, i thashë, të shpia, se nuk është mirë. Edhe guri e mori, atë, po, edhe i tha Raqi, te hyrë, Raqi, nuk dua asnjë lafë, Raqi, mos na bëj gjëra skena aty, se Marko, kështu, Raqi, t'lutem, t'lutem, Raqi. Sa e hyrë, Marko e pa, guri na ja bëri kështu me dorë. Hikë mos majë dhe fare, sa ja bëri kaqë guri, fillo mi vetë qanta. Edhe, aji, sigurisht, ndryshe nga si mendoja unë, e kaloj me shumë sportivitet, lere tha këtë, se ka ka orarin e të qarës, të shqipë të qarë. Po, a i është shprehur vetë që për juve, në momenti që ju futët profesionit tuaj, pra aktrimit, çfarë këshille ju dhaj në intervistën e ti shprehë që është aktor, ka jetën për para për të punuar për këtë, ishte natyrë kritike, nda jush? Si fillim fare, një nga fillimi fare nuk donte. Pa. Nuk është se këm gullja i qëforë dhe nuk e buri vetën e vetë, po donde të testonte se sa e madhe ishte dëshira ime për të vazhduar këtë profesion dhe e bëri rezistencën për të kuptuar që unë e desha vërtet apo ishte një kapriço e një gjimnazisti. Kur e pa që unë ka përceva këtë, domethënë dëshira ime shkonte përtej kësaj gjë, pastaj vazhdimisht ka qenë kritik dhe mua nëse më vinte ndonjë lëvdat, më vinte nga miqtë e mi që mrapa krave. Po i drejt për drejt, sigurisht që kishte vetëm kritika. Zotë Budina, duhet të pyes për vitet e shkollës, çfarë Marko nuk njohim ne? Tash kanë kaluar kaq vite, po me Markon, unë do thosha që shumë e rëndësishme ajo që Marko, mënyrën si Marko punonte. Unë kam pasur fatin, do më thënë, që të punoj me Markon qoftë si aktor, kemi punuar bashkë, po qoftë edhe si regjizor. Ajo që më ka lënë mbres, më shumë se çdo gjë tek Markua, është fakti që ai ishte shumë kokulur, shumë modest dhe shumë punëtor. Me Markon, për shembull, të kishe një marrëdhënie pune, ai ishte i bindur si një shqerë, të them unë, domethënë. I bindur, punëtor, nuk ankoja asnjëherë dhe gjithmonë realizonte ato që ti i kërkoje. Por edhe në raportin tënd, kur ishim partner, domethënë, të komunikonim jashtë zakonisht mirë, edhe në qofë se kishte në një vrejtje të bënte si mikë, nuk dinte të bënte, do më thënë, të përgojon të pasë o kudi unë se si. Ta thosht atë direkt, shiko, kjo gjë më duket se nuk shkon, kjo për mua ishte shumë e rëndësishme, dhe kjo ishte arsye që unë për shumë, Markon do të përzidhja në çdo pjesë time, në çdo çfaqe, çdo film që do të bëja, Markon do të përzidhja, për faktin që ai ishte shumë punëtor, i dëgjueshëm, shumë konkret, sidomos i kishte një natyrshmëri që pak aktore kanë. Për mua kjo ishte një nga vlerat më të mëdha që ai kishte dhe do të ishte për herë i pandar në punën e mia. Dhe këtu që kur kam bërë edhe filmin e parë, që tek Letrat e Erës, dhe nuk e heroj, Marka kishte një rol episodik, fare të vogël, po bërë një karakter që mua më mbeti në mendje dhe veç fakti që ne ishim miq, mendova që në çdo gjë që duhet të bëja edhe më pas edhe tek Ballkan Pazari, po edhe me Bertin tek Lulebor, Marko ishte partneri im kryesor. Kemi kaluar jashtëzakonisht mirë. Kështu që tek Marko është për të kujtuar gjithmonë ajo dëshira e tij për punë, kokulja e tij, thjeshtësia e tij, sepse në kohët e sotme një aktor, përgjithsisht aktorët janë çik me kokën në rrit. Marko ishte nga ata që kishte kokën poshtë. Kalliri në plotë mban kokën poshtë. Marko ishte i tillë. Ju e shihni atë dëshirën e tij më tepër për teatrin se sa për kinematografi? Unë do të them që ai kishte të dyja dëshirat, qoftë për njërin, qoftë për tjetrin. Nuk them që ai ishte më i dashuruar me teatrin apo më i dashuruar me kineman. Njësoj, kur ai kishte një rol që i shkonte, ai si thuash i jepej i gjithë, qoftë në teatr, qoftë në kinema, dhe mundohet të jepte të gjithën e tij. Ai dinte të falej kur ishte në skenë ose në teatr, kam përshtypjen, ai të falej, të jepej i gjithë dhe ti kishe mundësinë ta punonje si një brum që e përdor si të duash. Në këtë aspekt Markoja për mua ishte një brum i ardhur, domethënë ishte tamam një njerëz që me të cilin ke qejf të punosh gjithmonë. Filmin e ka pasur më debules në fakt. Kur dëgjoje që fliste për teatrin dhe për filmin ishte më shkëlqenin syt më shumë. Ashtu, vërtet.
Mirë, profesori foli në fakt për pjesë ndryshme të filmave. Ne do të ndjekim tani një kolazh me pjesë të interpretuara, janë pjesë filmash, më pas do të kalojmë në publicitet, do të kthehemi përsëri në studio për të folur me të ftuarit e mi këtu, por edhe në studion e Korçës ka shumë kujtime për të ndarë me publikun. Zamira Akita dhe Guri Koça përveç të ftuarve që kam këtu në studio. Mua më larojët e makina. Ishte erësira madhe, unë nuk pash gjë. Unë vetëm dëgjova krisma të Tiranë. Ti nuk qëllove? Unë? Jo, jo. Fare? Jo, jo, fare. Edhe ti qëllove? Po jo si duaj. E lam aty ku zbritët e kë makina. Qëllove si kalamahë, mëne. Kusht i tha këto fjallë? Aji. Aji. Aji që ka luër duart me gjak. Më pas të në qafle me kurizë shë kujtues. Unë më vonë kur, ju betohem. Për shpirtë të vejmë kanë zhonitur. Unë asë njerë tjetër, lamja. Lam me kurizë i manë zi u jetën. Aji është... Aji të vretë. Ullë. Do t'jap disa përësi, që zdo t'jarësh. Po, fullo, qëfar ke? Azja, azja nuk. Të ngrijem të shikoj se kush është? Po, kush do t'jetë ka gjëvonë, valë? Kush është? Unë jam unë. Qka njarë? Pse ka gjivonë? Hape, hape. Ore, sikur ishe në qytetë sot. E, po këtheva vonë. Po ti nga e mora vesh? I marrë vesh, unë i marrë vesh gjitha, ti e di. E di, e di. Kishe shkuar edhe ande nga e tu si e arethit. Po më thirë. Përse? Po më pyetën për zanjare të vjetra. Pra ta krejrë tanë. Më pyetën për bezat lullën. Në cute ka drigun më pyetën. Qka në gjithë nga asin të vdekurit, valë? Po kush e di? Dhe në vaki të më tharesin edhe mua. Pra nda i erda. Që të jemi në një laf të dy. E po si? Që janë ato gjera që i di gjithë të njaja i di mërë ne? Të tjera, as kemi parë, as kemi dëgjuar. Da mos do. Jo se ty të shpëton, gjua nga njëherë. Qo që lape atërë kur më vunë magazinirë? Asgjë nuk thashe. Mua më thua, mos haro. Nga gjash veta që ishë më të natë, kemi mbetur gjallë vetëm ne dy. Jo. Asë njeri tjetër nuk e di atë njari, veç ti edhe unë. Po është edhe i, shoferi. Nuk flet e i, ja. Nuk flet. Ku dreqi nuk thy edhe i malkuari? Të kishë ngordo ande më mirë. Ja të kemi rikëthyrë përsëri bashkë në pjesën e dytë të emisionit pas hapësirës publicitare, do flasim për aktorin e mirë njohur Marko Bitraku. Shkojmë tek studio e Korçës, dua përsëri të flas me zonën Zamira, por edhe me zotin Guri, rreth kujtimeve dhe nostalgjisë që kanë me Marko Bitraku. Fillimisht, Zamira, sa bashkëpunime keni ju të dy? Keni shumë role, shumë shfaqje që jeni bashkë, apo jo? Në mënyrë instiktive, me njerë, gjatë kohës që po artikuloj e pyetjen, i si da unë sola në mënd rolet e mija, qysh nga roli imi parë që ka marë aksidentalisht në atë rol, një nuse për Stasin, ka qenë një komedi shumë e bukur, shumë viteve më parë, unë kam jurë kam zvëndsuar aktoren Mirjana Deti, sepse ajo u smu në atë periudhë, dhe isha shumë e re, akoma nuk kisha bërë një rol në teater apo në komedi, dhe yra e zvëndsova Mirjanën, kisha partner Markon. Më kryon të shumë humor, sa edhe në skenë më kryon të gjëndjet të tila që nuk e mbaja do të para publikut të qeshurën. Më basi një nuse për Stasin, kujtoj një tjetër vepër që e kisha baba, pra ishim atë e bi në Vajzat me Valut. Kisha dy skena me Markon,
Më pas në disa komedi që ishin vënë në skenë nga Guri Koço, kemi pasur rol të dy me Markun. Dhe me radhë kujtoj Ninën së fundi, në regjinë Cecile Plasarit, ku ishim burë e grua, kishim dy role kryesore të dy, mbanim një vepër gati dy orë të dy, dhe Laert Vasili ishte personazhi tretë, se ishte një vepër me pak personazhe, ku edhe Besi ka pasur një rol të vogël atje, që luante bashkë me tatin. Ndërkohë, një nga veprat që e kujtoj dhe që janë krijuar shumë situata me humor gjatë punës, edhe gjatë realizimit të shfaqeve, edhe gjatë filmimit të asaj vepre, ka qenë Jovan Bregu Refugjat. Një vepër që është punuar në regji sërisht me Guri Koço, ka qenë dhe Markoja bashkautor të regjisa, asistent Markoja, dhe atje luanin një rol shumë bukur të dy. Unë luaja një greke, ai një refugjat shqiptar që vinte në Greqi, dhe unë që vazhdimisht e provokoja, dhe Markoja që mendoj me atë naivitetin e figurës që kishte krijuar të Sandraqit, krijonte shumë shumë humor për ne në skenë edhe për publikun. Po, duhet të pyes pak faktin e zotin Guri, si ju bashkoi bashk, si ju krijoi një sintoni të plot apo jo, zoti Guri, i shihje në mënyrë harmonike të dy si personazhe? Po. Zamirën dhe Markon. Po. Për Zamirën dhe Markon në shpytja. Po, po. Për ata të dy po pyes, dhe është fjala për Jovan Bregu Refugjat. Po, kryesisht. Jovan Bregu Refugjat, sepse dua të kujtoj që ishte ndima e madhe që Marko, ja Beni Dervishi, Guri, Klaudeta, Titi Koçibelli, gjithë aktorët e Korçës që kishin një përvojë shumë të gjatë atje, më kanë dhënë mua për atë rol. Dhe dua ta vlerësoj shumë, domethënë ndihmën që ata më kanë dhënë në atë karakter. Nuk është nevoja ta bashkosh Marko Bitrakun me Zamir Akitën, se janë dy nivele të larta që bashkojmë vetat me njëri tjetrin, dhe veç po të mos kesh sy dhe mend, ti lesh të ndarë nga njëri tjetri. Kështu që... Jo, kam përshtypjen që Marko Bitrakun me këdo që ta bashkoje, do krijonte se zbën diçka të bukur, të arirë, profesionalisht dhe artistikisht. Pa diskutim. Marko nuk të linte, të ishte zvarë. Ai... Pse bashkojmë me Pandita Idhi? Kur shkonim dhe dilim turne, ishte një kënajsi, unë isha sa përksharu nga akademia, e ta ju kishte dhe një vite gjysmë, a i kishte një mardhenje me Pandita Idhin që unë nuk e bënja dhëtë. Ata kishin një sikur të pa imaginushëm. Ata lostin me gjerët objektit në përtavolina, nga dy orë gjoja sha, dhe në fund e mbyllte Pandita Idhi duke thënë, sikur merte në qie lartë, dhe të është alën, nuk është sha, isë të është agjentë. Të dy këta kishin një sikur absolut, prandaj, tamam, më kujtoj fjalët e Sokrat Mirë që thoshin talentet janë sojlek me njëri tjetër. Isita dua të kujtoj diçka tek Jovan Bregu Refugjat kur punonim në tavolinë, por në të gjitha veprat ndodhte kjo me Markon. Unë jam natyrë pa duruar. Marko shumë i duruar, shumë i qetë, shumë i mirë, shumë i butë. O zot, një tillë nuk bëhet më. Dhe filloja tekstin tim vazhdoja, nuk e prisja Markon të ishte replikën e tij. Vazhdoja me tekstin tjetër, vazhdoja me tjetrin, vazhdoja me tjetrin. Marko e bëja monolog, ja si thot Guri. Dhe Marko një moment ngelet kështu dhe më thot: "Zamira, her pas here kemi dhe ne ndonjë batut këtu." Marko ishte gjithmonë shumë i mirë. E di çfarë dua të veçoj një gjë që dua ta them. Markoja, domethënë me humbjen e tij, na tregoi se sa shumë vlerë ka jeta dhe se sa e pranishme është vdekja në të, është pjesë e jetës. Duhet të mësohemi me të dhe ta përballojmë ashtu si Marko e përballoi. T'u pyes, në asnjë moment nuk e dha veten. Na i bëri më të lehtë në dhimbjen. T'ju pyes pak, zoti Koço, ju thatë që ishte një bashkëpunues, bashkëpunëtor shumë i mirë, gjithçka ishte për mos miri, kur ju kishit projekte apo shfaqje bashk, po në jetën më private, ku ju sigurisht ishit miku më i ngushtë, a ka patur ndonjëherë qejf mbetje mes jush për nga këto reagimet që ju thoni? Për shembull, siç u përmend që kryet herës që Besi dhe juve ishte dy persona që ai edhe ju largonte në momente pikante të përditshmërisë ti. Kishte për shembull qejf mbetje qoftë nga ana juaj, qoftë nga ana ati? Neve arritëm një moment të tillë që ne nuk flisim me realitetin, mjafton, ne shikonim
që në ajë dhe e kuptohë dhe me kuptohë që zduhet të bëja këshu dhe jo, nuk shikohesh në fare, e bëndë e përshemë një në ajë, e bëndë e një lëvizje, një viste ajë dhe mua më vinin ato edhe e kuptohen që nuk dhe të bëja këtë punë. Ose ati dhe shumë, edhe nuk e diskuto, flinim gjithmonë bashkën për hotele, ku dilim në për turnera, flinim, rinim të gjithë të dy bashkës dhe sigurisht, ne zirëshim e shumë nga të gjithë, lostin futbol, me shokët fshatarë, të dy me Marko. Po se bëshin turne në fshatë atëre? Bëhen turne në fshatë. Neve, se po bëhen dhe këshu, po vetëm një gjetë duhet të theksojnë në gjithë këtë gjetë që më vindë është në mendë. Marko a din të timban të shokët, Marko a din të ti vlerëson të vetëm se kishte mënyrën e ti. Unë nuk mbaj mëndë kur në jetën time dhe për të tjerët, Marko a të thoshtë e jërë shumë mirë. Mua dhe si do edhe besit në thoshtë e gjithmonë, ja më nuk ishte keqë. Dhe edhe dy ditë për para, kur doda në portokallia, morin telefonit ashtu. E ma mire e disë gjë, për të vashe kam djallo su fare. E me njësë të meku më fare. Jo më nga këtë, nuk ishte dhe aqë keqë. Nuk thuj asë njerë superlativa. Ja është dinda e shto, i ditë. Dhe duat të theksoj dhe njëgjë dhe nuk duat të flasë me. Marko a veqë i dinet ma të shokët, Margoja, ditit të rritë edhe një djallë shumë të mirë. Dy djem të mirë, po t'i besin e këtë opsi, pra ndaj. Mos më kujto besin, edhe që duhet të them, ditit të rritë një djallë të mirë dhe unë në një moment depresion e kam djem shumë të mirë dhe në duha fortu, në i them Zamirës, Zamira, të të më duham djem të kash më asë ashtë të besi Marko. Fëmijët të gjithi duham primër, po besi ka bërë jashtë zakonisht shumë për Markon, shumë. Edhe besi vinte të sile me te, dhe unë i them, besi kisha i baba të mirë, edhe ti e shkrenar për te, se po duke s'ku përlizoj gazetën, po them, nuk mund të bësh do të mirë se Marko e besi të më falësh. Faleminderit, besi është këtu, po ju ndjek dhe në fakt po emocionohet. I sida, besi, shumë mirë që besi është atje dhe shumë mirë që gjërat thuhen hapur. Vërtet ai është një djalë i mrekullueshëm, atë çdo fëmijë për prindin do të bënte të pamundurën, por besi e ka kaluar të pamundurën. Dhe e dim ne që shkonim shpesh në shtëpinë e tij në ditët e fundit dhe në gjithë periudhën e smundjes dhe në çdo moment tjetër të Markos, pavarësisht raportit mirë miqësor dhe profesional që kishin ndërtuar, raporti njerëzor midis tyre është, ma besoni, i paarritshëm. Faleminderit, do të kthehem tek ju në momentet e fundit në mbyllje të këtij emisioni. Ndërkohë, të nderuar shikues, unë dua të ndiqni tani një insert që ka të bëjë me pjesë të interpretuara në teatr, në skenë janë premiera të ndryshme që ne i sjellim në këtë formë. Kindo t'ja, po fitova gjyqin. Po se fitova gjyqin, kthehem me autobusun. Jo, dhe, për dhe përse fitove, unë do të këthej dytë, ku të ndajem unë, për të marë parada? Po s'fitova gjyqin s'ke që mërë gjanë, po. Qa të dëme, motrë? Qa të bëjme? Të lutëm. Ua, ua. Po mirë, qa gjyqi, ke gjyqi në Kosovë, qa gjyqi e dhe? Êshtë dënuar një ushtari u qëkës. Ua! Edhe unë po shkoj atje. Po për qa është dënuar, vla? Pse e ka dënuar? Si për qa është dënuar? Pse? Ka vrarë të sërbë. Qyshe? Ka vrarë të sërbë. Ka vrarë të sërbë? Po mirë e ka bërë, nëjë ka vrarë, ata kanë luftuar, shoqi me shoqi, për qa kanë luftuar, që të puthe? Jo, ata kanë luftuar, vërtet kanë luftuar. Dhe këj, pikrisht këj nuk ka patru faj. Këj ushtari u që kës nuk ka patru faj. Sepse ishin ushtarët sërbë që erdhen në Kosovë. Dhe nuk ishim Kosovarët që shkuan dhe luftuan në Sërbi. Qa me thua, dha, thua ti... Kjo është... Nuk e dinim ne këte, dha, po ti që enke... Pse, avokati e zotrate? Po sigurisht që avokat, avokat mbrojtës. Edhe kjo është një rethan shumë letësuse për mua. Aha. Ashtu. Luqi! Shpirë! Ty të kam zini! Ah, qatë profesioni ke! Mullë kuja kënej, mullë kuja dhe, regu vjeti! Po qartë i pas, kur u ndanë, këto në ranë! Ne në ranë lufta dhe krimin! Po qartë i pas! Nuk po dim, ku dhim? E ku mbrysë e mi! Po bëm të lep! Do të bëjmë këtë gëndosh! Apo së të bëjmë? Do të bëjmë! Luqi, i topje, shefit! I topje! Ta
thirrësh? Jo, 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 ne, jo, po ndurroj, ndurroj. Ja, të po, ja, po, je. Ishte gjinse, gjinset, ti he, gjinset, ku ti he, tu? Jo, jo, ja, po, unë bërdi, bërdi. Jo, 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 bërdi. Ishte dhe plik. Do të cilë një falë pantalonat shkurtra të lashit të vesh. O, përë, një e madhe, që pas kam pasur, ka që kusmure, unë i di. Po mirë se Filipin nëzës, asa i fut një shkeni në përmanicë, po kësaj që ka përës. Po, zonja Hefti, po nuk është nevoja që kë kujdes. Nuk, jo, po nuk është nevojshme, po nuk ka nevoj, zonja Hefti. Po nuk ka nevoj, zonja Hefti. Zonja Hefti, zonja Hefti. E këtu të rritin. E vixin. Mirë, mirë, këtë e govër më thanë. Këtë e po kam të më durë. Ne? Edhe në katalavënë? Ne. Kanë qënë këto momente që ju ndoqët për mes këti inserti, këthejme në studio, vjojmë bisedon. Profesor, rolet janë të ndryshme, qoftë në teatr, qoftë në kinematografit, gjitha janë një dashuri e madhe për aktorin që interpreton, por edhe për ata që ndjekin profesionistët. Por, do doja me ndivin tuaj, kush mbetet si rol më ispikatur për Marko Bitrakun? Dhe këtë do të blersonit ju më te për nga ana kritike? Po, këto nuk ditë të them, të them të drejtën, nuk ditë të them se cili është më i mirë, ose cili është më pak i mirë. Ose roli që është punuar më shumë. Unë them që ai në të gjitha rolet, atë që thashtë edhe pak më parë, ai vinte gjithë shka që kishte në funksion të personajit, edhe në këtë kolaj që pam të roleve të tia, këtu është evidente ajo që ai i ka dhënë çdo roli. Do më thëmë, nuk është se në një rol ai është më mirë se në tjetrin, ai çdo mendoj që puna pasartë se ti ishte më e mira për mua. Edhe mendoj që në këtë aspekt, këtu qëndron edhe vlera e madhe e Markos, që nuk kishte të dalon të, do më thënë, mund të kesh një rol më protagonist se tjetri, një rol më episodik se tjetri, po Marko dinte ti qëndiste dhe rolet episodike. Unë këtë thashe edhe pak më parë. Kemi qënë tek Lule Borë, për shumë kemi bërë një natë të tërë gjirime, jo vetëm që Marko ja suan kua, po kërkonte edhe në detajet më të vogla në gjatë gjirimit të asajnate. Do më thënë, në këta aspekt, them që Marko ja të gjitha rolet i ka të qëndisur, edhe është vështirë të thua që ky rol është me i mirë se tjetri. Base këtu unë besi mund të më ndimboj më shumë, sepse edhe ka dhe unë ka qenë një periudhë kohë që unë nuk kam qenë në Shqipëri dhe nuk i kam ndjekur të gjitha rolet, dhe është e pa drejtë të them që ky rol është më i mirë se sa ai tjetri, se unë mund të kem parë një pjesë, po jo të gjithë. Po, por ai ndiqte me shqetësim pjesën e kinematografisë, por edhe teatrin, sidomos periudha tani, problemet që ka. Po, për këtë po, për këtë edhe kemi biseduar, them drejt, për këtë kemi biseduar goxha, kemi biseduar për problemet që teatri ka aktualisht, si mund të bëhet mirë, si mund të përmirësohet, dhe ishte një shqetësim qytetar i Markos, dhe në këtë aspekt unë them që ai ishte shumë qytetar, do më thënë si të gjithë ata që vinë nga Korçë, naturisht, edhe them që ishte shumë qytetar, edhe në ky shqetësimi i teatrit e brente së brëndshme, dhe ishte gati të vinte edhe veten e tij në shërbim të teatrit ose të artit në përgjithësi. Edhe në fundit kur shkuam, kur e takova në Korçë që u takuam, edhe aty shqetësimi i tij, bile bëm edhe disa takime me drejtuesit e qytetit Korçës, pikërisht për shqetësimin që ai kishte për kinematografin, për teatrin, ishte një qytetar, do më thënë që e ndjente shqetësimin që e ecjes, do themi këshu, të kulturës, të teatrit, të kinematografisë. Në këta aspektën është shumë për të kujtuar dhe për të respektuar. Ju keni udhëtuar shumë bashkë? Udhëtuar, në base jo, do më thënë, në këto grupet e gjërimit, kur kemi qënë, por kemi udhëtuar dhe naturisht, në këto, kur udhëton, në këto grupet e gjërimit ka shumë humor, shumë qyfyre, po atë që mbaj mënd me Markon, në gjdo, se kam qënë disa erë që kemi gëdhirë së bashku, gjë e parë që mbaj mend me Markon është paqja, do më thënë, këdo që shkonim paqe, paqe, edhe në fundit në Korçë, kur ishim shkuam aty tek Unazë, diku atje, edhe atje ngrëm një paqe për të fundit edhe nda. Po momentet ndryshme tjetës, momente decisive tjetës, të rëndësishme, si përjeton të ai, ju keni qenë afër ti apo jo,
ndoshta ju e njihni thatë në vitet 70, në vitet 70? Po, që nga vitet 70, por për këtë mund të flasin sepse... Nuk ishte, sigurisht nuk ishte martuar. Kur u martua, kur u trashëgua më pas, si i përjetonte, si e përshfaqte tek miqtë, tek kolegët? Natyrisht, unë për këtë nuk mund të besoj që Guri mund të flasë më mirë, domethënë në këtë drejtim, sepse ka qenë shumë më afër se unë, sepse ka qenë në një kohë më të gjatë. Unë vërtet kam e njohë Markun prej shumë vitesh, por nuk mund të them që në çdo çast jetës së tij kam qenë pranë, nuk do të ishte e drejtë e ndershme. Ne kemi qenë miq, po Guri besoi. Po do t'ja kaloj fjalën edhe zotit Guri, besi dua të pyes pak për Marko Bitrakun si bashkëshort. Marrëdhënia që ka patur me mamën tuaj ka qenë më e rëndësishmja për të apo jo? Do më bën më lidhen të dyja pyetjet, edhe pyetjen që bëhet profesorit, domethënë ai gjithë se nuk është se ka qenë tip që hapesh shumë për për gjërat e veta, apo çdo gjë e ka kaluar me mamin, domethënë dhe unë shpresoj që dashuria e jetës time të jetë aq e madhe sa ç'ishte për babin tim. Sepse ajo e pak të mami, siç e ka shprehur dhe vetë, e plotësonte në të gjitha aspektet edhe besoj ka jetuar lumtur. E shoqëronte kudo mamaja juaj nëpër? Jo, nuk e ka shoqëruar kudo, jo. Jo, po ka qenë, e ka shoqëruar edhe pa prezencën e saj. E qartë. Sepse Marko ishte nga ata që kanë përshtypjen që të ngjallte besim, domethënë nuk ishte pse ta shoqërohej, nuk ishte pse të krijoheshin gjërat, domethënë. Jo, e kisha fjalën tek premierat ndryshme që bëheshin, Shkonte ishte e pranishme gjithmonë për ta. Jo, sigurisht që premiera e mora për. E kam fjalën më tepër në evente apo në xhirime. Jo, nuk. Po në çdo premierë absolutisht që mami ka qenë ai ka qenë shumë i dashuruar me mamin. Po përsa i takon prindit autoritar? Në periudha të caktuara. Unë se di këtë fare. Nuk e njoh një prind autoritar. Dhe si e tham, mbas moshës 18 vjeçare kisha shok, kështu që s'mund të jetë autoritar një shok. Ndoshta kur keni qenë të vegjël. Mund të ishte. Edhe kur kam qenë i vogël nuk më mend që nga babi, edhe kur kam bër ato faje të mëdha, që sigurisht janë faje fëmijësh. Sigurisht ma ka trequr veshin, por nuk është se unë kam në i traumë nga i. Kuptoj. Zoti Guri, dua të të pyes për atë pyetje që në fakt ju drejtova edhe profesorit në studio. Momentet kur... Zamira, mund të flasë për këtë. Mirë, të dy bashkë, okej. Momentet kur... Zamira të për mamin, se edhe mami që e të Zamira. Zamira. E pra, për këtë doja të flisja. Atëre, linja për ju në studio, ne duam disa detaje që nuk i njohim, diçka interesante. Momentet kur u njoh me bashkëshorten e ti, zoti Marko. Ja, të themun diçka, Isida. Doja të thosha që Markoja ishte një djalë shumë pasionant, që dinte të dashuronte bukur edhe fort. Dhe dashuria e ti me Zamirën ka qenë shumë e madhe. Zamira ishte gjëja me bukur dhe më pozitive e jetës e Marko Bitrakut dhe këte them me bindje. Zamira ishte një vajzë nga Tirana që e la Tiranën dhe nuk i bëri fare përshtypje dhe erdi jetoj gjithë jetën e saj në Korçë. Deri në këto ditës, e tani vonë ajo kaloi i përsëri në Tiranë, sepse aty ka dhe djemët e saj, aty ishte Markoja, aty ishin gjithë së bashku. Po, dua të dimë pra, shumë nga zoti Guri, edhe Zamira e donë të fort. Me të. Në pjesën kur është njohur, mirë. Jo, unë e di kur është njohur, di si e në takuar. Edhe unë e di. I di të gjitha gjërat. Se dhe Marko vetë nga ka folur. Por, nuk flistim me njëri tjetrin këshu për këto marrëdhënit me gratë edhe me këto gjëra. Nuk këtë është dhe më mirë. Kisim një marrëdhënie shumë të shoqërore neve, nuk mereshim, nuk i zinim në gojë. Vetëm thëshim me tha jo, i teshim dhe mua me tha jo që këshu. Ka që ishte madhën e tonë me të. Nuk duhet të temë që Marko a më fliste me pasionet të më dha për gruane. Marko në përgjësi nuk i shprehte shumë pasionet. Marko e thoshte, nëse kishte një vulkan në shpirë të lajtë, 2-3 gjerë dhe vocë ka që dhe e kuptonja unë. A i e kishte Zamirën bi gjithë shka, dhe a i për gjdo gjë i referohej asaj. A i të regonte se qëfar kishte gatuar Zamira, qëfar i kishte thënë, për qëfar kishin këmbyer fjalë, se për të grindur nuk besoj se e qortonte ndonjëherë Zamira.
Dhe me që përmenda gatimin, më kujtohet në periudhën kur Zamira ishte në Tiranë dhe Marko ishte vetë në Korçë, ai edhe gatuante vetë. Edhe kujdesej shumë mirë për veten, ishte një burrë që, siç thot populli, vjen dorësh për shumë gjëra në familje. Madje dua të kujtoj që se si gatuhen mirë fasulet, ma ka mësuar Marko Bitraku. I bënte fasulet të shkëlqyera. Po, kjo është e vërtet. Edhe vezë të skuqur. jo, bënte gatuante Marko. Kujdesej mirë për veten, kur i mungonte Zamira. E ndjente shumë mungesën e saj. Edhe në këtë moment që të gjitha kemi humbur Markon, mendoni se ç'boshllëk të madh i ka krijuar Zamirës. Unë do doja shumë që të kishim shumë minuta në dispozicion për të folur për të, por kaq është koha. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studion e Korçës dhe realizuat këtë lidhje me ne. Ndoshta do kishit edhe ndonjë moment të fundit, kujtim të fundit me të për ta shprehur, por ju lutem shkurtimisht të dy. Kujtimet janë të shumta, ne donim thjesht ju falenderonim që ju e organizuat këtë emision në kujtim dhe nderim të Marko Bitrakut, mikut dhe kolegut ton të dashur. Faleminderit. Zoti Guri, për ju? Po. Unë do të kujtoj momentet e fundit që u takuam, që nuk haroj që thoshte dëgjoj Besi një gjë për aktorin. Dhe këtë, dhe në momentet e fundit, a i mendonte për aktorin dhe për të birin, dhe ja, shtot dhe ky, se mua nuk ma zidemi, shtot dhe ky. Dhe këto gjera nuk kam për t'ja ruar kur, dhe disa të pesh, sa t'i vete pranë. Shumë faleminderit që mundësuat prezencën tuaj në këtë emision. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit që. Edhe ne jemi në momentet e fundit dhe unë do doja të përshfaqnim për publikun disa çaste pikante. Ndoshta ndonjë gjë gazmore, profesor, që kujton, jo vetëm nga rinia e hershme, po ndoshta edhe nga periudha e fundit, përpara se ai të smurej. Përpara se të smurej, të drejtën, ka qenë kjo periudha kur kemi folur për filmin, kemi folur goxha, domethënë edhe kemi qenë në lidhje, po s'parë më vjen, pse të është, s'parë më vjen në mendje në një gjë që të di të them që me... Se humori ishte kaq i natyrshëm te Marko, ja sa që të dukesh një gjë normale dhe nuk di tash këtë përzgjedhësh, këtë apo atë, se batuta i kishte të zakonshme. Po jemi takuar shpesh edhe me Fadilin e Shkret, me Fadil Kujofsin, jemi takuar edhe bënin humor edhe të dy ishin më të humorit se unë, ishte një kënaqësi e veçantë. Si duke Tirana, jetesa në Tiranë, krahasim me Korçën, ishte shumë i lidhur shpirtërisht në Korçën. Me Korçën, të tërë ata që kanë jetuar në Korçë janë të lidhur shpirtërisht me Korçën. Edhe unë, ndonëse nuk kam jetuar tërë jetën në Korçë, jam shumë i lidhur me Korçën, të them të drejtën. Dhe Markoja, padyshim, një nga gjërat që na lidhte së bashku ishte fakti që ishim dy emigrantë së fundmi të ardhur nga Korça, të ardhur në Tiranë. Në këtë aspekt ai ishte, domethënë, shpirtërisht i lidhur me Korçën. Bile kishte, unë kisha një mendim që Korçën të shndronin përsëri në një vend të kinematografisë shqiptare dhe Marko ishte nga ta që mundziste. Ha, të takojmë dhe këtë, të takojmë dhe atë, që Korçën të bëjmë gjithë një ashtu si shka qenë një Hollywood të vogël. Dhe këtë për mua ishte një mbështetje shumë e madhe, them drejtën. Po për mua Marko e do mbetet gjithë një mik shumë i mirë, një punëtor i mirë dhe në këtë punë të fundit timen që kam në dorë, personazhi i tij Markoja do të jetë përgjithmonë, unë do dua të bëj një dedikim, një postum, domethënë që të jetë për jetë. Shumë emocionose, vërtet. Besi, ka mbetur baba juaj si guide edhe si udhërrëfyes, le të themi kështu, në profesion, apo jo? Të ka mbetur ndonjë merak, ndoshta ndonjë shfaqje që të doni të luani të bashkë më pas, kishit shtruar ndonjë ide? Jo, herën e fundit që i thash, domethënë që ne mendonim se ai do ribësh e mirë edhe ai vetë e rimendonte, i thash që shërohu shpejt se do luajmë në teatr, më tha nuk lëz në teatr, do bëj këtë shfaqen me këtë, më fal, filmin me Sërmondin. Edhe pastaj kur dalin në film tash shpejt është për teatr. Nuk më ka ngelur peng. Nuk kam asnjë peng. Vetëm një postulat më ka thënë përveç shumë këshillave, që i merë gjdo i ri kam përshtype nga prindri vetë, po një postulat ka qenë që në këtë kohë tha është ose duhet t'jesh shumë i zgjuar, ose duhet t'jesh shumë i mirë. Unë zgjodha t'jem shumë i mirë edhe nuk ndoli keqë.
Kjo ishte e vetmja këshill që ka thënë ai si postulat. Vetë kam vetur në mendje vërtet. Shumë faleminderit që ishit me mua në studio, ishte kënaqësi dhe nder. Ju faleminderit dhe juve që e kujtuat Markon. Faleminderit. Faleminderit edhe ju të nderuar shikues që na ndoqët. Ritransmetimi i emisionit do të jetë ditën e shtunë rreth orës 15, por ju mund të na shkruani, mund të vizitoni faqen tonë në Facebook në Pantheon, por edhe në pantheon@balkanweb.com mund të shkruani për dhënë edhe sugjerimet tuaja për personazhe të ndryshëm. Ne përzgjedhim nga cila do fush. Janë personazhe që kanë bërë epokë për kohën që kanë jetuar. Veçajme mundsohet nga butik tek galeria tek ETC ja Film American, ndërkohë që përpara se ju të ndiqni siglën mbyllëse të emisionit, do doja një tjetër insert propozoj nga interpretime të ndryshme të aktorit mirënjohur Marko Bitraku. Miru takofshim të mërkurën ardhshme. Alo? Apostoli jam. Po ku ishe futur, mor, të kërkove? Në një grup vajzash. Të gjitha si Gjakonda në busë qeshin. Da t'i bëjmë retush që dukre dhe më të bukura. Që të mos më shajnë pas taja. Po nese. Bardi, ne të dyna kanë ngarkuar të gjitha fotografit e ekspozitit. E mora vesh, e mora vesh. E mirë, po ka mos le mëron që nesër të njësën me shërbim? Gëzuar. Dhe hajde tani me një nuse. Në këtë drejtim nuk bëj dot karierë. Nuk vendos dot. Pas taj duhe një nuse që ti përqete mamas. Ja edhe sot. Pa është një... Nuk më dënuse me shumë otrat e vëlezër, se nuk e dronë do të hyrit e të daljet. As të vetme nuk e do, se pas taj thot me të njeri pa njeri. E kërko një rast të çuditshëm. Do, dy motra edhe një vla. Po hajde gjeje. Jashtë Tiranës, në asnjë mënyrë jashtë Tiranës. Në asnjë mënyrë, se në bëti ta rrugë më kese që në ashtë të bëhesh mira kot t'i shërkë. Edhe mom ka ngrirë njerë këmbët. Po ja tani jam më mirë. Edhe sa veti do të shërohet, do të bëhet më mirë. Do të shkoj në mal, me shokët. Të ikim. Nusë në asonë. Së kemi shplesim. Odo. Edhe mua nuk më për në zemra, po. Nuk mund të t'i gjojë këtë këngë. Nuk mund të me di. Ata nuk din një për asimin. Nuk kemi që bëjë. Ne jemi krushit e shërkës. Po. Imi të iri! Ajo është nusja ime. Edhe e gjallë nuk din nga kjo shtëpi. Plume me plume, po sërvet të iri. Po di ama. Që ti po grepush kundër partizanëve. Lizu, Sami. Mos e ndryshove. Bubur. Në shpirtin, në bëshë burë. Eja, zëti Sami, eja shkarko makinën të pakëtën, se ti me bie, se i zotit të ndakoshtë. Cuore, cuore, sognar, questo tango d'amore.